Aktualisht jemi në njësinë administrative Stevlev, po punohet për pastrimin e rrugës. Ekipet tona janë në të gjitha njësitë administrative, duke garantuar qarkullimin e makinave dhe sigurinë e të gjithë banorëve të zonës. Dua të falenderoj të gjithë punojësit për gatishmërinë dhe për punën që bëjnë dhe të falenderoj të gjithë banorët për bashkëpunimin dhe për durimin e tyre. Si kemi situatën në njësitë e tjera administrative, përveç Steblevës, ku qertësisht rruga është e hapur që ne erdhëm deri këtu, në zonat e tjera? Kemi njësinë administrative polis, kemi pasur disa probleme me ngrirjen e rrugës tani pas orës 4 pasdite, ku kemi marrë masat dhe kemi karikuar me krip pjesët që kanë qenë me akull. Kemi edhe njësinë administrative Lomnik dhe aty ekipet e detyrisë së rrugëve morën masat për kthesat që ishin problem, edhe ato i karikuan me krip dhe nuk ka problem për qarkullimin e mjeteve. Qartësisht të gjitha njësitë administrative në qendrat e tyre janë të aksesueshme nga mjetet, pra rruga janë hapur gjatë gjithë ditës. Bora ka pjesën e punës për bashkinë që të pastrohet, po ka dhe pjesën e mirë veçanërisht në zonat të cilat frekuentohen nga ana e turizmit. Është dhe një kënaqësi për njerëzit që vinë për ta vizituar këtë anë, kështu që ka dhe pjesën e vet mirë, kur rrugët janë funksionale dhe në shërbim dhe të qytetarëve të zonës. Të gjitha ekipet janë në terren derisa të normalizohet situata dhe lëvizjet të jetë